të Universitetit të Republikës Kosovës. Ndërkohë nxënës të klasave të nënta, sot janë nënshtruar edhe pjesës së dytë të testit të arritshmërisë. Semi-maturantët kanë matur njohuritë e tyre në lëndët shkencore, për cilat janë përgjigjur 100 pyetjeve në këtë pjesë. Por si edhe pak ditë më parë dhe viteve të kaluara, ngjashëm edhe sot qysh minutat e parë pas fillimit të këtij procesi në rrjetet sociale, janë shpërndarë fotografi të pyetjeve me qëllim që përgjigjet i marrin të gatshme nga persona që i dërgonin ato në grupe, të cilat janë formuar pikërisht për këtë qëllim. Për shkak të këtij fenomeni, drejtues të shkollave kanë kërkuar që të bëhen ndryshime në formën e testimit apo edhe të mos mbahet si i tillë.